Jemi sërish së bashku në transmitim të drejt për drejt në ditarin e pasdites në dy CNN për të vijuar tani me një bisedë. Do të fokusohemi tek aktualiteti politik të ngjarjet kryesore të ditëve të fundit. Me mua në studio është gazetari Denis Zyrnjaja. Mirëserde Denis, faleminderit, kënaqësi të jesh gjithmonë në studio me mua. Për të folur për ngjarjet e fundit, sigurisht nuk janë të pakta si gjithmonë. Politika shqiptare gjithmonë që s'kan fund. Gjithmonë politika shqiptare do të prodhoj qoftë edhe surpriza. Le ta quajmë të tillë këtë të fundit apo nuk ishte një surprizë. Vula dhe logoja të cilën apeli ja caktoi Sali Berishës. Për mua jo, un kam qenë koherent në qëndrimet që kam bajtur publikisht edhe në komentet apo kur jam pyetur për këtë çështje, vula shkoi atje ku janë demokratët. Te shumica atje. Vula shkoi tek shumica e njerëzve që përbëjnë Partinë Demokratike. Rastin e quaj unë zakonisht kur bëj këtë cilësimin e Partisë Demokratike. Natyrisht, unë kam një interpretim tjetër, unë mendoj që vula nuk i shkoj Sali Berishës, po i shkoj demokratve. Pra, në një kuptim më të gjerë se sa një person, ose unë dua ta them kështu. Pra, po dhe këta demokrat ishën dhe këta tjera. Natyrisht, po i shkoj shumicës së demokratve atëherë, le ta themi kështu. Pra, pjesës më të madhe demokratve. Ishte një vendim i vonuar, por i dur, i drejt, patjetër. Do të thënë, unë edhe vendimin e Zhukrit, pra të gjyqtarit shkallës parë, kam cilësuar drejt, qysh në kryet herës, qoftë edhe nga pikpamja ligjore, formale ligjore, që bëhet interpretimi njohjes në gjykatë për vendimet politike të partive politike, por edhe nga pikpamja e asaj që është në real politik. Pra, ne dim se që unë të paktën kam qenë gjithmonë koshient për forcën e Lulëzim Bashës, e cila ka qenë një forcë false, e pa bindshme. Madje edhe vetë si politikan, ai për mua ka qenë një kohë e humbur për Partinë Demokratike. E megjithatë, Denis, deputetët, apo dhe ata që deri dje kanë qenë pjesë e Partisë Demokratike zyrtare, duke si kur këto dy ditë janë një gjendje shoku, në një situatë traume. Këtu tani do flasim për atë që... Do me thëmë, përse e kam... Për atë gjendje që është në Partinë Demokratike. Përse e kam përjetuar